Punimet për rekonstruksionin e rrugës e Kodërvilës në Durrës, të cila tani ka nisur për i pak ditësh, kanë krijuar probleme mjedisore. Materialet inerte dhe gërryra nga rruga e vjetër janë hedhur apo grumulluar vende pa vend, duke u shpëndar pas një kriter mbi sipërfaqen e kodrave. Këto materiale të shtrira në një sipërfaqe të madhe prej 300 ose 400 metra shkatror i kanë zënë frymën barit dhe bimësisë e egër në Kodërvilë, e cila vit pas vitit kurret me ritme të pabesueshme. Sigurisht që nisja e një investimi të tillë vlen për të përshëndetur, por asnjëherë nuk duan anashkaluar kriteret mjedisore. Në rastin e këtij investimi nuk bëhet fjalë vetëm për një dëm mjedisor, që buron nga një sipërfaqe e gjelbër e mbuluar nga dhëra dhe inertet, por edhe për dëm estetik, pasi është dëmtuar rënd imazhi i një prej kodrave më të bukura të Durrësit. Shqipëria, përveçanërisht qyteti ynë, prej vitesh lëngojnë nga mbeturinat inerte të shumë aksioneve të policisë ndërtimore apo të investimeve publike të kryera ndër vite, të cilat asnjëherë nuk janë zhvendosur, duke dëmtuar kështu imazhin e qytetit që pretendon të jetë qytet turistik.